Reqjet e dendrorat e shiut kanë bërë që shumë qytetit e vendit të ketë vërshime të mëlla. Situata është më rëndë në rajonin e Dugagjinit, ku në disa zona është ndaluar edhe qarkullimi. Në qytetin e Istogit po mbizotron situata alarmante, ku rruga drejt Zllakuçan Rudic është bllokuar dhe janë vendosur shiritat. Policia Kosovës së Bashkuar me Zarfiksat dhe FSK janë në gjendje gatishmërie duke intervenuar në zonat ku ka nevojë.